Temperaturat e larta të ditës së sotme kanë bërë që plazhet në Durrës të jenë të tejmbushur që në orët e para të këtij mëngjesi. I njohur si plazhi i vogël i qytetit, Via Bregdetare në lagjën numër 1 është më e popullora nga vendasit, të cilët shkojnë për të pushuar aty, jo vetëm të dielave, por edhe ditët e tjera të javës. Po kaloj mirë, thonë ata, ndërsa nuk e fshin shqetësimin për mungesën e plazheve publike. Fillimi është shumë i madh. Tani çom pastërti është, rregull është. Gishim këtu bash. Në kanë qitë rrugëve. Ne jemi do sakë pjede këtu, kena pasbo plajnë atje dhe këtë vend që kishim. Ka kanë hudhë rranë natën për gjithë natën, vunë dhe qatët. Arrim të shi. S'kem gullani ma. Pra është zënë apsira publike? A zënë, ku ka apsim publike, hadë shumë bashkë, po e gjithë në e vend këtu. Shkëm dhe e poshë dhe në sorrita. Mirë shumë po kalojmë, lozim domino, pensionisa jemi. Po shioni kom, po ndërkohë ndonjë problem ka? Jo, problem ne nuk kemi këtu po. I ka prurë aty po ne nuk dimi jashtë. Ka prurë çfarë? Nuk ka problem. Jo. Çadrat janë mbuluar gurët. Problem s'ka. Janë mbuluar gurët, kaq. Ç't ke tjetër më? Ke qeveri punon vetëm për oligardat, për hajdutllëqet, për të vjell. Tjetër jo. Ta nuk punon. Ndërkohë, bashkia e Durrësit sqaron se aplikimet për të marrë me qira sipërfaqe të caktuara plazhin në përdorim janë kryer këtë vit nëpërmjet portalit e-Albania.